Dashi, një telefonat, mesazh apo takimi i papritur mund të ndryshojë humorin për mirë. Mos refuzo ftesat, sot surpriza vjen aty ku nuk e pret. Temi, sot universi mund të të sjellë një lajm të mirë financiar ose një mundësi që e prisje prej kohësh. Mbaj syt hapur. Binjakët, e mërkura është plot kthesa për ty. Një person nga e kaluara mund të rikthehet me gjithçka të pathënë. Traforia, një surprizë emocionale po vjen. Dikush mund të të shprehë ndjenja që nuk kishe kuptuar më parë. Ruani, sot je në ditën e fatit, një rast i papritur në punë ose në dashuri mund të të favorizojë shumë. Ygjëresha, mos planifiko çdo detaj, gjërat më të bukura do të vinë spontanisht, një takim i rëndësishëm ka shumë kuptim. Peshorja, një surprizë romantike mund të të bëjë të buzëqeshësh gjithë ditën, dikush po mendon seriozisht për ty. Akrepi, intuita jote do të paralajmërojë për diçka të madhe, besoj instiktit nuk gabon. Shigjetari, aventura të theret, një propozim i bukur mund të të nxjerrë nga rutina dhe të ndjesë entuziazmin. Pritsjapi, një lajm i rëndësishëm për karrierën ose financat mund të vijë sot. Surpriza është pozitive, por kërkon vendim të shpejtë. Ujori, një njohje e re, një ide e çmendur mund të kthehet diçka shumë interesante, mos e nënvlerëso. Peshit, sot universi të sjellë energji magjike, një dëshirë e vogël mund të të nisë të bëhet realitet.